Tungja tjetër. Tungja tjetër. Vasa sa përshëndetje e këndshme është tungja tjetër. Po çfarë do të thon? Tu zgjas të jeta. Tu zgjas të jeta. Po ti e ne as çfarë thua edhe një tjetër kur thua për miropafshim. Miropjekshim. Miropjekshim. Shikam miropjekshim. Po piqemi, takohemi. Piqemi, takohemi. Ua sa e bukur ka qenë kjo si shprehje që u poqa me një shok të fëmijërisë ose ku diu më. Hajë se do piqemi. Do dëgjojmë. Po tungja tjetër më pëlqen shumë. Edhe mua më pëlqen, edhe tingëllon dhe bukur. Ajo gjesi më shpi fjeta fara me të gjesin. Gjes. Po çfarë gjes? Gjes, mirë më gjes, gjes. Do gjesti. Jo gjesti. Po më gjes. Po se përdorin pse e përdorin ai gjes. Po më e them gjesi në market për shkakun. Po më gjes, gjes. Jo gjes, mjesi. Mjes. Mjeset. Më gjesi. Po si vetë çfarë ndodhi sot o blek? Çfarë mund të ndodhi? Kisha dhënë këto tek pastrimi kimik, na tre tapete, dy xhupa, gjithë gjërat e dimrit, edhe më ktheu gjithë malli mbrapa këy, po vetëm një gjë ishte imja. U plak, i pashën ato ore, po si pak janë, i thashun. Po prit, ishte vetëm një gjë e jotja dhe kishte shumë gjëra të tjera. Kisha një tapet timin, gjithë të tjera si kisha aty, blek. Kishin gjëra, një palto blu. Ishte një tapet kështu si ato. Palto blu ishte jotja apo? Jo, më blaq, ç'ishte palto blu. Një robi kot në hiçi. Si një robi pa lidhje valla. Po. Edhe i them u te, oh valla, po më ka sel gabim. Ç'a thot vllai? Ç'a thot vllai? Më ka ikmendë atë valla. Atë punë ke. Si lekët i mori, i dhashë 3000 lekë bakshish. Më e keqe, më kupton se më duket si të mia valla, okay. Po tash ti s'po pret të zgjidhet, ç'a po ndodh? Jo, më tani pres të vetë ai në magazin të shofi nëse i ka, edhe pastaj do ndryj dhunshëm, po nuk i ka. Si ç'a thot vllai? Por kështu më tha. Kisha një super badanie morsive, një të bardhë shu si Ari Polari isha jo vla, ua, kënaqet, edhe solo. Kushe di kush po kënaqet me atë. Por e mos e ka qunë një tjetër jo vla. Ma normal, ja. Si zidhen të punë, ku të vete, ku të ankojmë? Shiko. Do i degeneroj fare në podcast. Shiko, që ndodhin nga tresa. O, do i degeneroj keqën. Që ndodhin nga tresa në këto pastrimet kimike ndodhin, se kemi dëgjuar, kemi pare dhe në për filma. Po. Po. Edhe njerëzit vetë ose janë dhe njerëzit të këqinjë plak. Edhe un kam dëgjuar kështu historira nga ato që i shkon një palto dikujt edhe nuk e kthen për shemb. Nuk e kthen, e mban. Po e merr. Edhe ty për shemb mund ta marr njëri atë batanien që ke. Ua, jo jo. Edhe i pëlqen ai shumë sa nuk e kthen. Un do bëj luftë për atë batanien, bler. Është një film me këtë Stolet në park. Stolet në park? Po, që të çojnë palto pastrim kimik, film shqiptar më bë. Po po pse kështu? Jo, film shqiptar është, di. Po se ditë çojnë këto paltot se ishin lë stolat, edhe të gjithë çiftet që kishin qenë nga liçeni ishin bënë me vija. Oh. Edhe i çojnë gjithë te pastrimi kimik, edhe një shkrimtar ndron paltën me gocën e kësaj të pastrimit kimik, që ky gjen një letër dashurie kurse ajo gjen dorëshkrimin. Oh, se baka më fare. Wow, super super skenar un tek. Po pse ka pasur pastrime kimike në? Më thën i edhe atëherë ngatronin. Është po pra, normale. Po pse ka jo më fillojnë po ndatuar një... nëse pse ka pas pastrime kimike në konet po çaj lavanderi. Po po. Shikoj. Lavanderi. Të ngatrosh rrobat me pastrim kimik është njerëzore. Po t'ja kthesh pronarit të shkyjnë. Është shumë e bukur si be. Kod i bukur. Të hapim një lavanderinë. Po që ju bëjmë thirrje këtu që ka marr po, po. Na jep një kështu batanie e bardhë. Përshkruaj po, batanien. Një xhup kaf. Një xhup blu, super të thrasha dhe super të mëta. Ua prit po mos e kam. Jo, kam fjalën si detaje. Si detaje ajo badania është komplet e bardhë, si Ari Polar, sigur ke vrarë Ari Polar edhe ke marr Elio për shëndetje. Edhe sigur ke marr Gëzofin. Po. Ka ndonjë badanie blu me lule? Sa keq ti ngjall. Badanie blu me lule me arusa. Nëse këto më ktheni se të tjerat nuk i dua. Si thotë që mbaj lekët më kthe dokumentat. Jo më lekët ja dhashën aty. Ai ky që ka marrë batanjena. Do i gjej. Po pa tjetë që do i gjej. Do i gjej, vla. Do ankojmë, bosh. Ja, do të mbajmë kështë si deri në desa të... Do i mbajmë, është enigma e podcastit. Letë ju themi gjithë miqve, si be përshëndetje miq, gjithë ndjekësve të podcastit, dhe mos haroni që të na bëni një like, një subscribe dhe një komentore, vla. Po se e kemi në... E kemi gjithmonë, do me thënë, ja oqëm gredës në fundi, thjerë se ne intereson me shumë, da themi në fillim, se aty e kemi shumë shikueshmërinë.
Kështu duhet ta nxjerrim që në fillim Greta, të bëjnë një spot hapës Greta. Po që bënin subscribe në YouTube. Subscribe, kishin bër të javë, kishin vaj 40% ajo që 40% e Europës që na ndjekin nuk janë subscribe. Po i kapa këta 40%. Ka qenë 50. 42. E më mirë të ndodhë, ndodhë. Ndodhë, nëse si be. Do të hapim këtë maskarad me temat përkatëse të momentit. Temat përkatëse të javës, po. Kemi dhe themi. Po, kemi atë protestën e grave në Iran. Super protestë. Në Iran, po. Le të themi njërë që ka ndodhur që policia e moralit në Iran. Si kam polici moralit. Policia e moralit, plak, kishte gjetur një goci që e Amini e kishte mbi emrin, duke simpatike. Goca? Mas futemi në atë, se nga i ka vdekur edhe. Jo, ka vdekur? Pse ka vdekur kjo? Po, po, ma. U po. Ore ti. Jo, e di që e kishin dhunuar policët edhe... Po, pra. Ka ndru jetë, do më thënë. Po, po, ma. Po. E fut në koma dhe... Po, policia e moralit e kapi këtë gocën edhe... 22 vjeç rrofsh. Ajo vdiq në spitale, deklaruan jo çu atak po. Zemre edhe. Pas dhunës shtazarake të po, policisë moralit. E kishin rrahur ata se po. Nuk ishte në rregull me veshjen, nuk ishte mbuluar ashtu siç duhet. Edhe tani Irani ka 3 ditë që është në protest total e gjithë shtetit. Më shumë ka. Më shumë ditë, po. Është një qytet biles në veri që është marrë komplet nga protestuesit. Qa thumë, Blak? Po. Ore, është super protestat, do më shkanë protestat më të mira që... Super protestat, edhe simbolika, shumë e bukur me gra që ishnin të hijabin... Po, nuk është simbolika, është ta fitë sajo që duhet, do më thëmë... Me burat bashkore... është gjithë gjëja, kjo idiotësia e kësaj policisë të moralit, që duan të mbulojnë gratë, edhe që mos nëzirin flokët, edhe kështë edhe pirisht po bëjnë kështë gjën fix, ajo gjë që duhet, po djegin ato burkat edhe mbulesat, dhe po presin flokët në shenjë proteste. Po ky Irani nuk po dalin ton edukoni dim. Po ky Irani ka qenë modern një periudhë të kohës apo jo? Deri në vitet 60. Deri në vitet 60, pastaj çfarë ndodhi? Pastaj u b vën. U fut feja kështu në, domethënë u fut feja në nivele ekstreme të zbatimit. U fut nga ekstremistët edhe u b një revolucion që quajnë këta para një 40 ca vjetësh. Që erdhi 60 lideri suprem. Ka pas qenë në Angli atë... Ajtollollah Khomeini, apo së është në Iran ai? Nuk i fiksoj do të emrat të këtyre. Ajatollah, Ajtollollah Khomeini më duke. Po nëse kjo... Shumë, super protest, super protest. Në mëjë, se shumë specifike, është tamam gjë që kërkohet. Edhe duket që është gjë fort. Edhe shumë të bashkuar, gjitha... Po normali më të është... Shumë skandal, shumë skandal. Do më dhe është një qik... Gjuna që, janë qikë shumë gjuna dhe më që duhet të vdiste ajo që të kujtoheshin që dore, dare oh. Pritë se sështë e drejtë kjo gjeja që përmëdhë, po gjithës si zakonisht shumë ndodhin këto që duhet të ndodhin një gje ekstreme që të... Po internetin e kishin prerë këtu, tek në Iran në duhet. Po mjë, kishin prerë atë providerin e shtetit, akutin unë si, pëse besoj se ka dhe... Po, se telefoni ka besoj. Jo. Prejnë ato, po dhe shteti... Me gjithë se vendë dhe kështu blokuhe sa që... Blokuhe se sinjali edhe, do më thënë ata s'kanë akses fare në internet, ne nuk dim që ndohet e njëra. Kanë akses limituar, nuk e di që kanë bënë. Ndërprit, ka shumë ndërprerje. Unë di gjoha që kishtë diku dhe 85 dekur. Me të më shë idiotësi e madhe, kjo puna e... Ti detyrosh gratë... Po, ti detyrosh, po, shumë idiotësi e shumë dha. Nuk e thot as në... Se të thuaj në Kur'an për shembull që duhet të mbulohen me detyrime dhe mund t'ia vije fajin. Jo, më mua më duket sikur. Ja e thot Kur'ani, por nuk e thot më. Nuk e thot kështu me detyrim. Nuk besoj se thot kaq tekstualisht që duhet të mbulohen komplet. Në Kur'an e thot që gruaja duhet i nështrohet burrit. Kjo po, edhe me drejt. Po që jo, kjo mbulimi domethënë është komplet strategji kështu në nështrimi edhe. Edhe shumë nga gratë në protest kishin ndjek këto burga, a? Po. Tani përgjigjja këtyre cila ishte e policëve? Dru. Jo, nuk e di. Dru apo jo? Po jo, është ska. Se un pashë një video në Reddit, ishte një burrë që qëllonte një grua me shpatull. Mirë, do ketë edhe këta. Na këta edhe zurën do burrë. Ata sigurisht ata janë në nivele. Po kanë vdekur 30 vet apo po themin që ç'a jepet në media, domethënë ç'a shohim nëpër media. Nuk s'se ka ndonjë mbulim ndaj të qartë, po... Po pse me Iranin si... nuk u bë kështu, Iranin jemi me ty, si që bë me Ukrajinën, oda, se është kaos e bukur. Iranin në sulmoj, po, kibernetikishtë. Iranin e ka vjetë pashaporta do plek, qa... Zyrtarisht jemi armiq,
Edhiram më tha nuk e bë që kjo është njësoj si një bombardim, tha. O plak, njësoj është fiks. O plak, po mua më duket shumë çuditshme si e kanë gjetur që është Irani olla tani. Ajo ata e kanë bërë me pinë Irani. Provuar. Po si është provuar? Ekspertët amerikan. Ata i ta hakerat janë kështu që do kundërpërgjigje Irani me deklaratë zyrtare qofse nuk do ishte nga Irani. O plak, po çfarë duan të na hakojnë ne, jemi të hakushëm. Po shumë thjesht. Ka dalë që ata e kanë bë. Edhe ata nuk e kanë mohu. Pa të... Bombën Iranit dhe. Do e luftoj Iranit si për. Ata se kanë mohuar se ndoshta si u ka thënë njeri, ore, është një vend anë nga... Nga Shqipëria. Para disa muajsh, ky lideri suprem ka bën një deklarat kundër Shqipëris. Nga që ne, kur morën më gjatë dinë. Po, po, në shpallu të në armik. Po, mirë, mirë, dakor. Që jemi në... Që djallëzor aty në... Që mundë në në lëshojnë raketën ata, si be mundë në në lëshojnë. Pa që raketë të në lëshojnë, dakor. Këto, të gjitha këto do i flasin të podcast 66-a që do jetë podcasti jonë që do bim revizitet vlazërin e sesë. E ne, jemi për podcast 66-an për vlazërin e sesë. Po, kemi mbledhur mjaft materiale. Po, po, kemi shumë materiale për ta rikthyer edhe njerë si temë. Kemi material abundant. Po, po nuk do... abundant. Po nuk do flasim vetëm për vlazërin e sesë, do flasim në konspiracione për çdo gjë që ka të bëj me gjërat zeza. Vërteto? Po, si e në dijeni të kësaj. Nise të... Te Irani protest e bukur. Jo, është nga protestat më të mira të momentit. Shembull për gjithë ne. Më çuditshme që thua se kjo protestë e mirë, kjo protestë e keqe, se protestat duhet janë gjithë të mira apo. Po mirë, ka edhe ca protesta që duken pak më jo janë. Më jo efektive. Ka protestat, ka pas protesta të mira, kanë qenë truckersat në Kanada. Jo, mar... po po, ata kanë bërë super protestë. Lart. Po. Pa dhe ajo shua kështu si. Po janë dhe fermerët në Holland. Po ke protesta tani momentalisht më që janë kundër masave të EU-s edhe për këto sankcionet e Rusis. Po. Për energjin, për rritjen e... Për sankcionet, për gjitha, po. Jo, jo për rritjen edhe për sankcionet e Rusis. Se, i gjithë problemi nga kjo erdi, gjumë, që i vun sankcionet e Rusis edhe dashi ne për në rritjen shmimet... Ata janë përqef. Po, ndërkohë që Rusia, Rusia ka edhe... është furnizues i kryesor me gaz, po edhe me fertilizues bashkë me Kinën, fertilizues për bimët, për bujqësinë. Po ka shumë. Po ne çka kemi shumë zeror. Po. Kemi kromin e këtyre minjerave që provojnë graj fëmijë. Që paguajnë kështu 50 lekë vjetra në 2 muaj. Ua, shumë shumë kampanja një emision që ka bërë ky Marin Mema për Taminatorët, plak. Ua, wow, plak çfarë tragjedie. Po s'është nevojë për emisione, është kështu, po, është fakti i njohur. Çfarë dreke ata më blaq sa merrin me vete, merrin një pakë udi, një kos edhe buk. Si mund ta hash atë për dreku? Edhe udi, udi, udi. Jo, udi që është me salmonelë. Po. Ato me tumor, me kancer. Ti do li angry. Ua po, pronari i vudit. I vudit. Doli në konferencë për shtypi që tha që vudit si janë të rezikshme dhe hëngri vetë, hëngri ato të vogle ta më. Hëngri të si me merak. Por janë mirë të dhe. Ato të këqe janë më plak, unë kam vite që si jam ato. E, po, shiko, tjetë salci që ka që dhe një milek. Po se një milek janë të të të. Kam pas i shok që pa ti marë një matët ke lokali që ka pas. Po. Edhe ushqeu cako i jep të këshu vudi. Edhe ngordi. Po jo, jo, si si, nuk i ngordi nga vudit. Po sa në ti reklam vudit, ble. Po ose po i bjem dhe ne kota. I bjem kota. Po ta marim dhe ne atë pjesën tonë. Po ta marim dhe ne aracin tonë. Ngordi, ngordi se e shkej në i makinë, po që... Jo, më se këto janë dhe shumë godit ditje këto që ju bëjnë këture kompanive të salamrave, kafeve që janë. Se shiko, mua më duket shumë çuditshme që të kenë tani dhe kanë olla, se janë një gjë kaq e sigurt, po të kenë aq sëmundje, aq infeksion të rëndë dhe të jenë vërdall. Tani o plak i bie 10 veta se kanë bërë punën e tyre. Shiko, këto salçiçëra, gjëra që janë. Çi janë, çi janë? Janë kanceroze në vetvete. Domthonë sado të pastrat janë kanceroze nga këto konservante dhe gjëra që kanë. Po. Shtoj edhe në i bakterë, në kështu nuk është problemet e bakterë, është problemet që është, po, janë kancer. I dhe në i tumor aty, në i Covid në i. Po Covid-i të që është bëk shku si... E, Covid-i... E mbyllu në zyrtarirë, si ve, me Covid-i. E mbyllu i Biden, ja. Si unë bifarë aty në OKB-i, më blek. Si ishte kështu totalisit John Travolta dhe Pulp Fiction, OKB-i. Okay. Po si, si mund të mbajnë akoma një... Si, në presidencë një njeri që...
Ai e ka. Se marr vesh. Ka lënë realitetin. Ora është. Pas. Është në limbo ai mos i bësh, na. Po e pa intervistën që kishte thënë që mbaroi Covidi. Se kështu tha, po, jo se kisha parë. Po, i tha një nga ata gazetarë që po e pyetën që ka mbaruar Covidi, i tha it's over. It's over? Po. Edhe ran këto të këtyre kompanive Pfizeri me shok Moderna me këto. Shumë miliona humbje direkt në moment. Se tha kjo që mbaroi. Po. Po pse këta? Këtu kuptohet se sa po normal gjë politike. Këtu kuptohet, sikur s'i kuptuan më parë. Normale, po të gjithë, shikoj se të gjithë e kanë kuptuar këtë skemën. E kanë kuptuar, po. E kanë kuptuar tani lehtë. Vazhdojnë çfarë njerëzit? Ore, vazhdojnë pushojnë mësues nga puna në se ka akoma vende që e mbajnë kështu fort këto masat. Në shkollë ato variantet e reja që dalin her pas here. Ka dhe variantet e reja, vazhdon. Ore, variantet e reja vazhdojnë dalin kështu vetëm ne tash nga që na ka humbur interesi edhe në Shqipëri sigurisht se ruan më njëri fare valla. Po ka jo më kanë dalë në lajme nga këta të ISHP-s që quhet Instituti i Shëndetit Publik edhe këto. Ne po që thon ka raste edhe aktivit që rekomandojnë bëhet dhe vaksina gripit dhe vaksina Covidit. Po. Ta bëjnë kush do jo? Si ta bëjnë? Jam bëhet spot. Kush do ta bëjmë kush? Ka dhe spot. Po, vaksina u mor vesh është kështu. Kush po normale më plak se kush tani us di më kam ashtrime, kam vdekje, s'e kuptoj tani apo. Tash ka vdekje pas vaksine. Po fillon pa i le... Jo, kanë dohë vërtet, kanë filluar shumë shumë që i le zemra njërzit në mes dhe rrugës. Nuk është mund të thuash me siguri që nga vaksina, po që është që kështë u dishme që janë rritur shumë rastet e këtyre vdekive në moshtë të re nga zemra, shukot nga i qip. Ku le levur i këtu si be? Te vaksina. Vaksina i pota që i e vërtet. E në, se që, ajo u mori i këtu si mua bet, po. Maroj si mua bet. Kalojmë çik në një gjetje të madhe që u bën në qytetin e Pogradecit. Në Pogradecin e madhërisëm. Pogradec. Po ne çfarë ishte ajo që ishte gjatë 7500 vjet vendbanim? Edhe pse quhet Palafit. Ai është vendbanim Palafit që janë shtëpi të ndërtuar mbi hunj brenda në liqen. Ma, po, si në Venecia. Për të shmang këto kafshët e egra dhe ndotje, ku dëmë. E, po, 7500 vjetë, po shumë të vjetra, mo. Po, gjitha jo zona Ohrit është mbushur me... Po, aty... Që vendbanime... Me dorë, te i që shumë një dorë dhe... Në Ohrit, për shemull, në Ohrit kanë rindërtu ato. Po. Për turistët. Palafitët. Po, është e zona me këto... Po, me kalamishte. Me... Ore, unë Ohrit kam qënë, po se kam parë këto... Po, se ke patë gjithë Ohrit. Po, vetëm atë kishën kam parë. Ke parë tek kishën. Po, o ne, po si funksionon në këto raste? Si, këta e din që aty ka vendbanim dhe thjesht gërmojnë, po si gërmojnë olla? Po, me çfarë aparaturash? Po se zonisht dihet zona ka informacione, se nuk është se shkojnë kot me vend. Ka informacione se përderisa ka nga ana tjetër e Ohrit, logjikisht ka edhe një 2-3 vende anash, do ketë edhe përballë. Sa kohë jep si besa të ndërtoj një pallatë aty mbi Palafitin? Më thuaj një arch kor. Po. Unë se zë vitin ajo. Nuk ka në lin, nuk bën. Nuk ndërtohet aty. Nuk vë në lin, po vetëm ndërtimin jo, e lin. Jo, çështja që këtë gjën për shembull, siç e kanë bërë këta kanë Ohrit, që e kanë rindërtuar edhe e kanë bërë kështu si të vjetër. Si pikë të vizituashme, po. Këtu s'do bëhet. Thjesht maksimumi do vë në një tabelë aty që këtu ka qenë si puna këtyre shtëpive të kohës së Enverit, që këtu ka qenë shtëpi partizanësh. Po. Edhe kjo maksimumi një tabel si duket. Si mozaiku Tiranës që është mes pallateve me vend që po, s'bie shumë sy. Po pra sa e çuditshme është. Ajo është komplet inekzistente aty. Ajo që është e 21-shi apo jo? Po, afër zogut. Aty është afër zogut. Afër po. Po inekzistente. Futesh mbas pallateve dhe janë zarkangjlla kështu erdhi te ore dhe ore çfarë është kjo? Sa mozaiku. Edhe sa zonë e keqe aty vetëm makina, vetëm rrobë. Po, edhe zone, domthonë komplet këto fushë korçës edhe këto sa janë zona shumë të banueshme se po. Janë shumë toka pjellore, edhe më thet të thash. Edhe ato kanë shumë po gërmove 1 metër gjën kështu qanë. Palefit. Vendbanim është se nuk është vendbanim në një qytet. Po mirë më vendbanim, po 7500 vjetë. Jo, qytete janë kështu, qytete në po ka dhe më të vjetra. Ka dhe më të vjetra në Sarandë. Jo, në Sarë, më të vjetë, 5.000 vjetë qare është. Populu që në kohë në shpellave. Në onizmë, po vetëm ku kemi shpellave? Në dzarë. Në dzarë, 5.000 vjetë qare është, 7.000 vjetë. Jo, ke shpellën.
Po 15 vjeçare pra. Po jamën se nuk jetonin para 15 vjetësh në shpellë njerëzit. Pse më ku jetonin o? Shumë në luksat. Po 15 vjetësh. Po para 3000 vjetësh ndërtuan piramidat ato. Jo, ma. Para 5000 vjetësh. Po mira, edhe çapa, po piramidat janë zhvillim teknologjik për kohën, nuk është. Po ne kemi bër palafite, po ata pse s'kan bër palafite? Ça? Pas palafite, pas kishin liçenë. Palafite. Në... Kishin Nilin, mo. Po Nilit është liçenë. Qëndau në pesë Mojsiu. Të gjithë kanë kështu banime palafite dhe Mesopotami në herë. Po mira, ne 7500 vjet më përpara ekzistonte kultura minoike? Jo, jo. Jo. Është më e vjetër pra. Është më e vjetër, po edhe shikon këta. Shikon si besa të lashëm. Vegla Stralli kishin gjetë. Jo, është shikon, uri i ri quhet. Nuk është më e vjetra që është zbuluar ose. Jo, më e vjetra, ma nuk po them atë më. Kemë 12.135 vjet. Këto shpellave, këtë që nga Paleoliti, që është 20.000 vjet para. Po, 20.000 vjet përpara. Edhe kështu që janë më të qytetëruara si gjëra. Uaj, imagjino njeriu në para atëherë, si 20.000 vjet më përpara në shpellë, bllak. Si e kalon të ditën? Shqiptar, po shqiptar. Si e kalon të ditën? Kjo sriet tu hiqi. O të mërzitëm keq fare. Ua, çfarë bëni para? Duhet të ikim jashtë. Vendën i Janinës, dhe shpella dhe Janinës, bllak. Çfarë bëj para 20.000 vjetësh, bllak? Çfarë çfarë? Shpella dhe Janinës janë lart fare. Po çfarë do bëja, kishin hallin vetëm të gjenin ushqim. Pse s'kam pas, po ka pas abundancë ushqime, shumë. Jo, ka pas dhe artë atë. Si artë? Artë i shpellave. Po mirë, ma, nuk është se ishte kështu qëllim në vetë vete, duon... Jo, nuk është se artisti ishte kështu i pavarur. Nuk është se shkara viste një dema i aty, dhe kishte studio artë. I cilin të mira këtje. Po ka qënë... E gjuanin me guri, këmë. Kam pas Budala. Kotë lirë që të mereshin. Po mirë, mirë. Po besoj se... Po muzik, bënin atë ere këta? Ka ca këshu... Mendim, mendime, ndoshta jo. Muziko, bënin këshu tingu, tome, që përplasin gurë, ose... Që në një ritëm... Sa zanë guri, mund a këtë të përgjigje. Unë mendoj që... dhe muzika ka ardhë njësoj me pikturën në të njëtën kohë. Unë mendoj se piktura është më përpara. Ska pse të këtë qënë më përpara. Se valle edhe me kënu me polifoni që zdo instrumentat... Po mirë, nëse përplasja e gurve është po pra ritme po shumë gjë e arritshme edhe në atë kohë. Edhe shoqërim me gojë ose me lëvizje trupi. Sa o çuna, sa e çmendur dohet kur majmuni të filloj të bëj muzikë valla. Po pse do të bëj? Po thua me kaq siguri që do ndodhi. Po se në epokën e gurit do të fut majmuni ka arrit ta përdor gurin për të prishur, për të thyer. Jo, po më plak. Jo, po më plak. Është kur e bën gjithë majmunët atë. Jo kur ka dal, ka dhe elefant që pikturojnë. Zdo, të tash ishë elefantët janë kështu gjithë me galeria arti në më. Po pëse vetëm tate kjo zona janë në kështu? Jo, ose janë kështu, pa janë rastet veç anë... Po plak e përdori ngurin si tull, mos i armë. Di më, po është një moment që kanë dohë dikur një... Edhe nuk është si nevoj për të gjithë rushqim, se e gjenë shumë kodaj rushqimin. Po pra, po të filloj në një përdori bitcoin për shumë... Janë dhe këta peshqit që thonë Allah. Jo, e nja, si shë e vërtet. Jo, ma është video. Jo, bërë. Si më thonë Allah? Po, jo, ma është video që thotë peshku, thotë Allah. Jo. Edhe shtesh një peshqë apgojnë. Si që peshku gojnë. Edhe ka shruar poshtë Allah, këta? Jo, bërë, jo. E bërë, ato video të këtë budalime që bërë shu... Budalej. Budalej. Video budalej që... Ua, majmuni... Të bo muzikë, bërë. Po, që gjithë si ishim të qytetërimet e vjetra... Po, po, shumë qytetërimet e vjetra në Shqipërim, bërë. Shumë gjërat bukra. Dhe bukra. Ishallah, mos bedhë kryetar aty në Ivan Gjush Dago, në shokit Dago se e theri pa lefitin. Po jema këtu, shiko, qështja është nuk ke asë në dhe në arsim, apo në, nuk është fare e pashvilluar kjo dega e arkeologjisë, apo po, do të këtë rënë zero fare. Pikjat besoj. Nuk, dhe më këtu maksimumi kur vjen në një nga jashtë, në një grup, në një ekspedit nga ta arkeologët e lirë që janë këtu. Ta që gjenë fiver. Ta që bëndë një grëmi me dy furqa kështu dhe ju delë në një nga to vazot edhe kaq. Jo, ka shumë interes nga të huajt këtu arkeolog. Po pra, nga të huajt, po ne vetë jemi zero fare kështu si arkeologjia. Jo, se marin, nga Shqipëria i marin ata arkeologët që punën. Po pra, po them investimet shtetërore dhe shkolla dhe universiteti. Po pra, edhe këta shqiptarët më shumë lidhen me këta të huajt po pra, se ata vinë me lekë. Kurse shteti... Po vinë me lek me mjetë, ore kur vjeta par vjetë që kishin zbuluar ca nga to vazot e vjetra,
I kishin mbledhur të gjitha, kishin bërë një legend. Si legend më bler. Një legend nga ato plastikët që thua. Po s'ka nevojë për shumë mjete, mos e furça, spatula. Thjesht ideja e gjës, domthonë respektoj një çik më. Po në një çekiç nuk duhet të gërmoj atë. Po çekiç me dorë më. Me dorë. Imagjino këta tanët me dorë si do të gërmohet i palafitim. Pastaj edhe nuk din ta përdorin historinë, por çfarë domethënë e përdorin vetëm për të mburur që ne jemi 12000 vjet, ne jemi 100000 vjet. Po po, këto shifra të përdorin shumë. Po edhe çfarë pastaj? Jo, më duhet të futen pak më kështu, të mësojmë pak më shumë për këtë. Jo, mos është bërë kjo gjë kështu që ne jemi populli më i vjetër e gjua më e vjetër. Ore, dakord jemi, po edhe çfarë pastaj? Kam budalliqe kodom. Domethënë çfarë pastaj? E kam kuptimin që kur jemi kaq kaq sot, nuk kurse na jep shumë vlerë e shkuara. Arsye timi drejt. E mbyllim. E mbyllim. Kalojmë te një temë tjetër. Ore, si ftohtë u bë këtu? Keni ftohtë ju? Po jo, më çfarë ftohtë? Ore, është Siberi. Ore, pa njëve kishin vapa, po kishin. Po, është duke. Është Siberi fare. Po jo, jo, s'është ashtu. Gjithsesi, kondicioner nuk vëm dot tash me rritjen e çmimeve si dhe keq fare. Si e bën situatën kështu këta më plak, sigur është, sigur do vinë. Sigur po vinë ata White Walkers aty të Game of Thrones më plak. Po vjen dimrimi fundit i shqiptarëve. Është reseti ekonomik. Po po, është great reset, ë? Po si janë çmend fare mu, që e pashte armiku, te armiku popullit, emisioni juaj që kishte vetë Belinda dhe fëmijët. Edhe se jo fisë fëmijë për krizë. Po po, ti u fol fëmijëve plak për gjërat e erdha fare ne ashtu. Do vi dimri, kujdes. Sa ata po vinë. Vetëm fjala krizë ishte në çdo fjali. Po, si rrisin fëmijët me këto gjë, mos si a vash më plak se e morën vesh para u rritën çmimet. E po si e luajnë kartën kështu sikur s'kan rrit çmimet më plak, se s'e kuptoj. Se e kupton shumë thjesht ja rrit çmimet. Luajnë çdo kartë kështu hapur fare më tallën tallën me popullin. Se dëgjova edhe Ramën te Fevziu që po e thoshte më shumë. Po po dalin tonë shumë ne kemi çmimet më të ulta te ne. Po jemi i vetmi vend në rajon që kemi shtu çmimet se në Zvicër të fusin në burg ta çosh. Po ne shinzon të trapin dhe. Ne shinzon lemin idiotin të Zvicrës që ishte. Po tallën ta apo çfarë po flasin. Komplet fals apo. Si mund të merrem në një shtet si Zvicra më pak tani krye fuqi ekonomike. Është një tash me Covidin që nxirin video atëre ja xhalbet në Spanjë. Edhe pastaj dilin jo na falni se nuk ishte në Spanjë kjo po. Shpresoj ta kuptojnë gjithë rrobë të qa po ndodhë thu, që të... Pa e kuptojnë, po nuk reagojnë. Pa kena të mlefin, po nuk reagojnë. Ne protest, bolje sa ato, gocat në Iran nuk kemi, me sa të duket bolje, sak. Gjithësi e kuptuat qa doja të thoja, që s'kemi me sa të duket edhe këshu që letë. Jo. Ne të shtojmë mlefin në pak në dhe këtyre. Thirur Berisha prap greve. Berisha kryetari Partisë Demokratike. Demokratë, në karta, në letra është Ali Beaj. Po kush është marë kryetari për dëtë? A që vullën supozohet që ka Ali Berisha. Berisha është rene? Me vot po, me letra është Ali Beaj. Me vot nga kush është? Nga baza. Po që baza, e ta që kanë djegur fare, e shua në opozitë, e vranë ato opozitë. E vranë keqë. Tani është shanci me mirë, se nga që është gjithë... Shanci për kemë? Gjithë klasa politike shumë keqë. Më thënë është vetëm tani mund të ketë shpresë që ta heqin gjithë klasën për i erë dhe të vi një klasë erë. Kushta heqë më? Berisha të ta heqë? Po jo Berisha më, po, se Berisha hymë vetë të kjo klasa e po, keqë. Pra ne po thëmë kushta heqë? Dikush më të marri përgjithsinë. Po ka janë prapë njëtit. Po mirë më sibe tani, diçka duhet bëhet ola. Duhet të marri po, një mesaj. Hajde bëjmë unë e ti. Ore thjesht do të marrë një mesazh ndëshkimin pak më pak. Kush do të marrë? Ndëshkim. Kush të japë dhe kush ta marr? Po populli do plak në votime. Po ç votime? Ose s'ka më votime, duhet djegosh çdo gjë ore. Po pse më prap do vjedh 100%? I duhet vënë zjarri këtij vendi. Do vjedh 100% thua edhe te këto bashkiake që po vin. Po s'është vetë vjedhin, është për të dihet që Rama e ka të marrë dhe do fitojnë komplet prap thua. Po sht. Po do dalim më caro pa varur ora. Kush më do tali pa kushtet? Shikoj se po e nënvlerësoni shumë se liberisht. Enea, po, heshtu Enea dhe të lutem Enea. Po Enea, është fare o plak, është zero. Kishte edhe një... Do të ridigjojmë këtë podcast. Po është 4 minuta. Po jo Enea është mbaruar. Do flasim prap kur dhjetë Berisha në maj. O Enea është mbaruar komplet o burë, është kartë e tjekur. Kishte bërë dhe Basha takim me gratë në... Ja, plak, ja, ja. U rikthye Basha? Ja, ja, po qatë. Ja, plak, lejemë Basha, rria të ku je o burë. Bëha do pushime. Ku është aje, qa po bëna aje? Qa po bëna aje, zemra? Po shpenzon lekte Rusit. Pse e vërtet ishte kjo që kishin marrë financim nga Rusia? Po gjithë kanë marrë atë janë. Edhe pëse e ka marrë? Po ka... Se ishte... Do mënë këta të pësës...
Dolën tash që doli lajmi, dolën këtu ne ju kemi thënë që marrin këta të PD-s. Berisha tha, i merte bashkë, unë s'dija që... Ua si i dhe të fajë, më gjengeli bashkës, po. Ua, i dhe shumë mobil, ua sa gjina i bashkës. Po dhe i s'ka dalë të më hojë. Po se më hojë do të, që do më hojë, që e i ka marrë. Po do më thëmë, për derisa këta i thonë njëri tjetit që i ke marti, do më thëmë që ato lek janë dhënë edhe këta janë marrë si lek. Në ekzistojnë, janë futur brenda në Shqipëri si lek ato. E di që më duket mua në njërë, si ku të vdesi këllë lullë basha, larqovë të më dhe, gjyna. Po e të vdesa. E të zdoj dhe njeri në vdekja, më lekse të thonë, ore s'ka vdek për të jetë, nuk ka mundë si se ekziston më kuptonë. Si si më duket shu si figurë, është bërë shu figurë komplet. Si e pa besush me fare, ola. Shu si... Si, si legendë urbane. Si kandil deti. Si... si kandil deti. Po që kështu do më është një situator ti. E keqe, e keqe është, e keqe. Jo më është e keqe dhe është shumë e lënë nga njerëzit, do më ti lejojnë shumë, është bërë një... Ndo është ta vjen nga që janë, kanë ndodhur shumë gjërat të këqia kështu njëra pas tjetës. Po, po. Që prap janë si rezultati i zgjedhjeve dhe i dasha keqësisë të këtyre lartë, që tash është kështu, e më varet tash si ku të shkojmë, po, po, shkam... Nga e keqe vjen e mira. Edhe e mbyllim. Ne jam shumë laut ze. Shumë laut ze. Do, çka kemi në një temë tjetër? Çka kemi? Shumë gjëra kemi valla. Çka duhet të flasim tjetër? Ça Magnus Carlsen Shaw. Ajo, ue, dëgjove ato çfarë ndodhin në Shaw? Çfarë është kjo? Magnus Carlsen, një mbret i Shaw, që se kuptoj domethënë si janë kaq të famshëm ata të Shaw, domblek domethënë. Më duhet. Ata Shaw, loj shumë lart apo blek. E më të ashtë është... Jo, jo, mega lojë është, po tani dhe shohë shahë, plak të kesh vesh tani ku di unë, rrishë natën, shpi tani dhe shohë shahë. E mi, nuk është e dhe orën me zilet, zjojsh në 5 mëgjesit. Po, zjojsh 5 mëgjesit, shohë shahë. Po, edhe ka është e shohin, se. Po, po, dakor, dakor, dhe pra nështë. Si shohim në boxin, ka dhe shohin që nuk e shohin, kështë që. Që janë fanzat të shvendur në shahë. Dhe kishte humbur nga një 19 vjeçar që dikur është akuzuar për vjedhje në lojën e shaut. Dhe kësaj radhe u mund nga ky domethën në këtë ndeshje në këtë simultane. Po. Edhe akuzuan këtë oplak që kishte fut diçka në anus. që tërkonte se këtyre tani u bën teste si be këtyre lojtarëve të shaut. Domethën ta futen një proteste për steroide, se steroidet përveç se të japin dhe ne ti apo nuk ti apo vetë përqendrim, domethënë ke kundërpërgjigje më të shpejtë, ke reagim më të shpejtë. Dhe përveç tyre që i testojnë edhe për kokainë dhe për steroide, i testojnë edhe kështu fizikisht se mos kanë ndonjë kokainë, pse duhet të testosh një shah ishte blek? Po se mund të fitojnë pafund më blek. Jo, po të pish kokainë edhe të luash shah shumë frikshme. Po kam mësimin se je shumë i përqendruar. Domethënë si kokainë që je kështu aktiv ke çfarë edhe duhet të presësh. Edhe gjusë më orën në kokainë. Po pasaj janë sa televizja. Edhe maksimumi që ka një tek televizja. Dhe që 4 ore. U është ferma. U kështë kam dëgjuar, nuk e di, se si jam fans shau fare të mdetë, nuk e se ndjek shumë. Fans shau është. Po pra edhe kuj... Edhe da që qaj kështë futur në anus këti? Po do me thënë se qaj futur një si pajisje që jep sinjalet për qëfar televizje do bëjkën në basë një... si tip algoritmi matematikor, më kupton që ky njeri në kaq bën televizion, domethënë ja ka marr gjithë ndeshjet, më kupton se ç'ishte një budallik i tillë, shumë fantashkenc. Më kupton dhe i jepte dritë kjo, dhe ky e kuptonte dhe bën televizion. Domethënë ky është maja e teknologjisë që. Kjo është maja e teknologjisë. Edhe fake news-it duhet, nuk besoj që është vërtet, më kupton. Por që ky edhe herë të tjera ishte akuzuar nga chess.com, nga kjo kompania globale. Po mjafton të shohësh ndeshjet e tij, nëse është kështu. Gjithkohës televiz. Po, po, s'ka shumë eksperiencë ky Nilman. Po, që t'ka mund t'jetë talent kështu i jashtë të zakonshëm. Po, ama në qofë televiz kështu, nga që jep ajo... Po, mba se shion ajo këtë t'jetë. Po, prap do levizë, do këtë atë televizjen që... Se së mund të jesh kështu fare jo efektiv. Po, Elon Musk kështë në dhjezi si lajmë të... Këshin marrë dhe pasta gjithë revisa dhe Guardian, këshin bërë reportaje. Shumë troller është bërë Elon Musk dhe shumë... E, ma mirë. Tal sumatrizën me këto. Mi këndshëm është ai. Kam çef. Ka çakoj se kam ndjekur, nuk e di çka bëj. Jo, domosdoshmë ndjek, domosdoshmë se seri shumë në Twitter. Në Twitter vetëm shoh
Po, po Twitterin se kemi shumë ne të... Jo, unë e përdor shumë rallu. Shumë në një status debil që bëjnë ta boxerët ose Conor ose ku di unë ta personajët. Po kam përstipin që po, po, do më në, po futen në Twitter duhet shkruash anglisht apo jo? Anglisht, anglisht për gjithësisht. Edhe Shqip, po që spesoj se në Shqipëri ka shqip shumë... Po, që pa kujtohan? Atë vemja. Po e shak shumë. Atë pocaqi. Pocaqi. Po Zuckerbergun e pe që kisha humbur super lek, mo, çfarë bën ai kështu valla? Është bërë pandemi ekonomike. Po mirë, më shikon në në nivelet e atyre, nuk është ndonjë e dëgjova tek çudi e madhe, ata ashtu janë, domethënë humbin frikshëm dhe fitojnë frikshëm. Po ajo nuk është humbje. Ai thjesht ka investuar shumë shumë të frikshme te metaversi, më thënë nga lekët që ka ai vetat, ka investuar shumë te metaversi dhe normalisht pa. Net worth-it bje. E dëgjova që edhe Apple-it e ky iOS i fundit që kanë nxjerr nuk e suporton tek shumë të ad trackerin që domethënë telefoni jot nuk përgjohet shumë nga këto që të trakojnë për reklama. Janë propaganda kod ato. Po ma, ajo mbas atë e kanë bërë mos i bëj. I qëllim, po pse do të? Po pse Apple mund të ketë atë skriptin e vetë, sepse duan të humbin. Po jo, më mund të kenë një gjë të tyre vet për shkakun. Po, s'përgjojnë të këtij, përgjojnë të tyre. Sa fare për shkakun. Po më po, do të kenë një kështu. Po që e dëgjova te podcasti me Joe Roganin të dhe shumë e kapi një moment ai. E kapi një moment, por nuk është se e nuk ja bëri të gjitha pyetjet që do i bënim ne. Jo, ideja si be që po e dajtonë edhe pak si mik. Nuk se po e vinde shumë në cep. E, po, mjë, shiko se, ta që së mund të tretosh të marrësh atë loj robi dhe të tajtosh që qatë bëndi këshu. Jo, s'po thëmë të fytë. E kapi me atë punën e... që këture syzeve të metaversit. A, të virtualin. Se kërë e shitin qishi këtë do bret këshu, si kur është arritje e madhe. Edhe Gjoja. Gjoja. Gja Gjoja. I tha që domthonjë njerëzit janë tashmë janë shumë të shpërqendruar nga telefonat edhe nga kështu që çojnë me se këtu ta këtë që ti nuk do të çosh me mesazh tash, po vendos ty dhe e ke robin këtu. Edhe Gja Gjoja i tha që domthonjë kjo i shpërqendron shumë njerëzit edhe duke nga makina dhe në jetën e përditshme, mesazhet janë shumë shpërqendruese. Janë vërtet që ja çon robin. Po mendo tash që ti duhet vesh ty dhe e ke robin këtu, sa shpërqendruese është për jetën. Si e mbrojti Zuckerbergu, çfarë tha për këtë? Po e kaloi kështu si, po jo, besoj tha se nga që kur e bën këtë do jesh më i kujdesshëm. Super diplomat është Hallasive, ëh, është. E po mirë, tash ai është në nivelet larta të. Po po, në përgjithësi të... domethënë është komplet skeku ta kapësh, domethënë bën edhe shumë ato lojë në skeku ta kapësh, të thjesht shumë kam ndonjëherë me. Po jo, po ta marrim ne edhe që na ruam. Edhe ne bëjmë rambullin të parë në plan. Do. Skamën. Po jo, për shumull, atë që ndrimin e vetë që kishte për gjithë të reklamat që supozohet që Facebooku ty të ndërton një skript personal si pas interesit të Facebookut, se qëfar të tregoj në feed është shumë e të shpendur më plak, se unë duhet të më tregoj qëfar duha vetë. Tani e kuptoj që duhet dhe një regullim softwareik. Si çfarë do vetë. Do të thënë Facebooku ty tregon atë që mendon Facebooku që ti duhet të shikosh. Në bazë të zgjidhjeve të tua që ke bërë në Facebook. Po, të limiton dhe na shumë gjëra tjera. Normalisht. Dakord jam me këtë idenë që po ti shikoje të gjitha gjërat. Tash shikoj edhe ti s'mund të kërkosh atij që un dua liri të plot në. Ti paguon një lek për Facebookun? Paguaj më me datat e mia. Çfarë paguon atë? Ku paguon? Kemi datat. Pranoj. Jo, dalë një sekondë, Përderisa s'paguon lek, ai thot po deshe. Është po i përdor platformën atje. Po bravo, ne kemi dhënë accept the term and policy. Po pra, duke përdorur platformën atij. Nuk duke shitur data tona. Të detyron ai të ta përdorosh atë. Jo, mos detyron. Na e kemi dash vet, na i donte vet suma. I kemi shpirtin djallit, po më. Jo, kemi shit patjetër. Po që ideja është prap nuk është se mund të pretendosh ti që ai të jap liri të plot ty në platformën e tij. Dhe ai do ketë një lloj përfitimi apo një. Jo, përfitimi ta ket, ose nuk po them unë mos ket, po thjesht. Po pra, ai do ta përdor në me çfarë? Ti jetë pak më i drejtuar, pasaj që qëllimi ka... Pasaj që si e i meto, ti e di që kërkon edhe qarë dohe dhe qarë... Ore, Facebooku që qëllimi ka sot, se Facebooku e ka humbur fare, vetëm për portale është, nuk e ka më, edhe Instagramin për shumë dhe ka humbur shumë atë... Facebooku atë qëllimi ka pas për shpëndarje lajmesh dhe për zhvendosje të politike të votimeve, si që bëri me Trumpin për shumë, që e zhvendosi komplet, e bëri Trumpin armik, i bëri... Ore, votimet, Facebooku i fitoi në Amerikë.
Po po, është shumë, është bërë shumë institucional, mua kjo më shqetëson valla, thjesht jetë pak më njerëzor valla. Po mirë, mos secili ka përgjegjësi për veten, ndoshta se nuk është e ka fajin ky, e ka fajin ky. Jo, përgjese, jo, unë se unë se përdor shumë, po thjesht sa është, është puna si të përdorosh Facebookun për të shohur Facebookun. Tashi, përdesa e përdor atë gjën i përgjegjshëm për veten. Do hapim Rumble si be. Çfarë që ta hapësh, pra do ta ketë atë shtysën nga interesi që do vetë ajo lloj platforme. Ai do nxjerrë lekët. Përderisa ti nuk pagun, e vetëmja zgjidhje do jetë një rrjet social, po nuk do pranojnë shumica njerëzve që paguajnë tarifë mujore për rrjetin social, që ai mos ketë atësa, mos ketë algoritëm që të nxjerrë ty që do ai, po, që YouTube paguan ti, po, si Spotify. Po. Edhe kjo e YouTube-i më do vënde 8 reklama resh, 5-8... Kishte testuar këtë modelin e 5 reklamave të pa skipshme. Ua, do të shpenemi fare. Me ndo të gjosht 5 reklama turke. Ua, do karosemi keqme. me turke të është... Ua, pse turke nga dalin, e? Po, turke nga dalin, nga Vodafone i turke dalin, ose është nga provideri. Dalin ruse? Po qa Rusa nuk si kam parë akoma. Qa marketojnë? Ma akoma turke me dalin. Edhe mua më kanë dalin. Baba Erdogani më ndojnë. Si e mbyllën shkollën mo, si be, me Mehmet Akifin? Po si e mbyllën? Me të mbyllën mo, në shkrojnë dokumentet. I duhet berë qoka... Gjaxit, e? Po po. Se për... na dha gjash dronë Bayraktar. Një ditë më vonë në mbyllëm shkollat e kundështarit atit. Nuk ishte vete për dronët, është komplet mardhënja që kemi me Erdoganin. Prap, droni Bayraktar për çana duhen apo? Siguri. Për siguri për çana. Se po na sulmon Irani me monitorimin e hapësirës ajrore. Nga se? Nga çdo lloj gjëje. Nëse un nuk kisha shumë informacion për të shkollën, por që meç kam dëgjuar të njohur edhe kështu ishte shumë lart. Po po, edhe un kam dëgjuar që ishte super shkollë. Por gjithsesi. Këta përshkatojnë në arsimin shqiptar. Po po. Po do të thënë, jo, në fakt më vranë më shik si se reaguan goxha njerëzit për të punë për mbyllin e kësaj shkolle. Po, dhe un parë sa rob që kishin. Edhe me të drejtë, domethënë drejt diku, se nëse ka qenë si ston, ka qenë mirë, sigurisht që mbyllja e një djepi dije dhe djepi kulture është shumë e dhimbshme edhe e frikshme që mund ta bëjë qeveria këtë gjë, që mund të obej qytetarëve të vet. Po patjetër mos e do. Po më ndërkohë që sistemi arsimor në Shqipëri është në nivele kështu të Pa e kalbin kështu, pa e dhe asë njëri nuk reagon kështu, pra vazhdojnë si gjë normale. Kjo më vret një qikë, që ngrijen për këtë shkollën Akif, si kishte. Mehmet Akif. Po, që dakord jam shumë kundër mbyllis të... Hajne, po për që njështë dhe të një qikë më aktiv për arsimin, atër arsimin është baza e gjdo kultura e njërzimit edhe... Po qa arsye ti mi dham për këtë që e mbyllur? Po i gjetin, dhe zori madhë për të gjithë të parekullësi edhe për... Kanë ndryshuar, këta kanë ndryshuar ambientet. Edhe nuk janë miratu nga Ministria Arsimit ambientet e reja, sa do që këta kanë bo kërkesa për të miratu, ata i kanë gjetë një 2-3 kleçka, po, që nuk plëcojnë standartet, jo grofja, jo banja, se shkollat publike tonët i kanë gjitha këto standartet. Ngoja, si do mos e shkru në, që dridhen kalamajt në... Po që prapë, unë me thëmë drejtën këshu personalisht, e di që kjo është jashtëligjshme, po nuk pëlqen që ka shkolla që propagandojnë për Turqinë. Po pra se duke ndryshuar historinë tonë ata. Sado që ishte kundër Erdoganit apo kundër këtij lloj sistemi diktatorial, prap shkolla turke ishte, ata prap historinë turke se propagandojnë. Mosim turk bënin aty domethënë, janë fetullah Gülen-it. Po shkolla turke është sado historinë turke do japin të parë, nuk do japin historinë shqiptare. Kështu që është e mira që njerëzit reagojnë më shumë për arsimin shqiptar, që është në nivel e kështu, është për të qarë, jo. Keq fare është. Ku do vënë ta me këtë mendo? Nga do plasë? Ku do vënë? Po shumë keq. Si janë gjimnazet tash jolla në Pocaçi? Pocaçi hotele me pesyje. Ua, pash një ditë shkova në liçenin mersha makinës e kisha lënë aty, pash dy studenta Petronini, ka bërë një akrobaci për të dalë në ajo. Edhe ka arën shumë e bëdo plakati duke u hedhë në ato ka gjërë. Jo, aratisja në shkollë. Me cigare, me gjëra, do më thonë, shumë... Me gjithë edhe ne këshu kemi qërë më hënë, se s'kemi qërë më të mirë, po ta mendosh. Po thjeshtë, mirë, nuk ka një është këgjëtu ati që është... Si një, e ka një në pasore komplet, është sistem një arsimor, më sukuar si të ashtë një për që shara këfare, o plak.
domthonë nxënësit s'kan nuk i druen fare figurës të profesorit edhe të profesoreshës. Ke pas ndonjë mësues të mirë ti, si vjen një mësuese? Të mirë, s'kam kujtuar edhe një moment të gretën atë profesorin. Kam pas. Ke pas? Po. I ka qenë kështu i mirë ata që me kokër apo që kam pas. Ua, dhe un kam pas. Po, edhe të kiçin, prap, domethënë nuk është se i mund të shkelja me këmbë apo domethënë thjesht e dia që ishin të kiçin edhe më vriste fakti që ishin të kiçin. Po prap atë statusin e profesorit nuk e shikoja kështu që ta shkelja me këmbë. Po, po atë figurën e profesorit e mësojtorit e kishin. Edhe un ashtu më të mirë, shumica. Po mbaj më që kanë qenë dhe ca legenda. Ata të mirë, shiko, ata legendë janë legenda, po më shpumon që duhet të mbash më legenda, duhet të mbash. Po duhet të mbash më të mirë. Unë mbaj më të mirët që kanë qenë ndaj sa kanë qenë, po i mbaj më shumë, domethënë më kanë shënuar jetën, domethënë nuk është pak. Dhe unë tash jam bërë, tash i shkeni një shajt me ropte. Tash të shash më fusi me ropte. I bërë video e TikTok. Kam përshqyve dhe mësusat, duhet jenë pak rëmë. Duhet jenë pak rëmë mësusat. Tash i zirë, po... Se kjo shkolle vjetër ka ikur fare, kam përshqyve. Po se dhe mësusat dhe nga një universitet. Po të qi. Po të qi. Sa do më bërqen dhe disha mësusat. Komplet rreth, viciozi. Do më bërqen dhe shumë profesioni mësusit. Po të isha në mësim dhe një mirë. Dhe bëja me qef. Po se ti do vjen një moment që deprimohesh, demoralizohesh nga po të lodhë, niveli të lodhë, 300.000 lekë mësues apo i kanë më të lartë. Jo, rrogat i kanë të mira. I kanë mira rrogat. Jo, nuk i kanë të mira, shkollë private ndoshta. Jo, më dhe normal, domethënë të mira s'quhen, po normale. 450 fillon. 450? Po nuk është po pak fare. 450 500, po mirë, mos e deri në orë. Një janë punë. Po 1 milion do marrin. Ore, mësuesit duhet të marrë shumë, është sikur e mjekëve, domethënë mësuesit e mjekëve duhet të marrin kështu, duhet të kenë lek të frikshëm. Si kishin kap atë mjekun me atë 200.000 lekë në blegë? Si kishin bërë operacion për të kam një mjek që merr 200.000 lekë? Pa maqë të bësh, mësues duhet të jetë shumë e vështirë, jo tash që po shkojnë këto degët e mësuesisë, duhet të kesh mesatare 6.2. Po 6.2. Tash është turp apo blegë, domethënë është e trishtë në nivel të frikshëm. Ja, po bësh mësues me mesatare 6.2. Po tash s'mund të marrësh 1 milion lek me 6.2 don. Jo, absolutisht. Prandaj duhet të rregulluar komplet sistemi që ai që futet mësues duhet e para njëherë duhet ta ketë vendin e sigurt, mos jetë kështu që ndrohet partia dhe të kesh frikë. Po do mëgjin se do vej kushërinë ai. Do vej atë që thot deputeti zonës. Unë ka shumë gjëra që duhen rregulluar që figura e mësuesit duhet të jetë shumë e fortë apo do të thonë është prindi i dytë. Unë këta mësuesit e fizikulturës e kam parë shumë, i kam pasur shumë inat. Pse si bëja këto ushtrime paralele, si bëja dot atëre? Jo se bëj tani paralele, as tani. Paralele, po ne na jepni një top edhe thoshin luaj. Jo, ne na bënim program tamam. Bënim vetë dekathlon. Jo, ne vetëm një top na jepni. Si vetëm top, vetëm futboll luani ti. Jo, më top. Si. Ja mos e skemi shumë diferencë bash si topo. Atëre ka qenë arsimi on top. Ose ka qenë mirë arsimi mi atëre. Mirë. Unë kam pasa zysh është më mira. Po mirë, më mirë, dakord, po. Zysh shkëndija njëherë, më ka dhënë dhe libër, më ka bërë dhurat një libër. Ka qenë një qenë libër. Rota e mundimit të Hartan Fukës, super libër. Po e mojë, ka pas kokra nga të që... Ka pas dhe një plerë që më qënë dhe nazisë, se shkruja Ramshtejn dhe banka të vla. Ua, dhe mbledhe me prindere në nea. I kështë në thënë plakës time, a këj shumë prirje naziste ka. Unë nazist, usë kësha lidhe fare, unë plakë, unë isha super që ke vara. Po si shma hoqë që mua mbaja një këshu me gjëmba atëre në gjimnaz, po, me gjëmba, me thumba. Si gjëra gjimnaz. Metalika këshu. I që se shkolla është laike. Po që supozohet i isha tje, po? Dion? Nese, kalojmë në një temë alegro. Do më si mund të ndikojmë ne të dy, ne të tre, në arsim, që mund të bëjmë ne për të ndikuar? Po ndikojmë, o mjafton që e përmendim, ola. Vetëm po të punojmë mësus. E nea mund të bëjmë mësus, e nea shumë mësus. Më përqenë kërë ideja e nea, s'pa. E nea mund të bëjmë mësusin shumë mirë. Pse? Se di gjëra. Jo, je dhe i mirë në shpegim. Ke aftësi në shpjegimin sa më elementar të... Ka pasion në gjëra që di. Po, më ke o plak tani, mos bëk shu tani. Se ke marrë këtë lukur tani. Ke kam provu shumë pak. Po ti ke dhe në mësi mësi. Praktik, po. Praktik, po pra. Unë s'kam dhe në njërë. Po së dhe... U, kam dhe në mësi më në dhe. Kam dhe kickbox. Po kam dhe në dy tërërë, shumë e vështirë është. Kesh përnda grushta. Jo, kam bërë ushtrime kështu më. Jo, mirë. Jo, grushta se kështu.
si menaxhoj dot bishat. Normal, shiko kur ja transmeton pasionin shumë të studentëve është orë un kam pasur një profesor fizikulture që ka qenë vllai rekordmenit shqiptar në stilin e gërshërës në peshngritje. Stili gërshërës vllai me Mer Pampurit, me Pampurin. Se na çove këtu. Mer Pampuri. Që ky e bën të punën me shumë shumë pasion. Vullnet, a? Po, ne bënim atletik në 8 vjeçare në fizikulturë. Po tenis bëni ti ne? Jo, jo. Bënim ushtrime atletike, gjimnastike, edhe lojra me dorë. Më thëmë, po këshu si program, jo, thjeshtë se a i s'donë, a i nuk donë të përshemë me bë fizikulturë edhe të vente me lutë futbol. A i e kishtë që thoshtë se kam program 3 orë lojra me dorë, ose 4 orë. Lojra me dorë të... Basketball, handball, volleyball, pase kalon të... Bënte një 2-3 orë futbol, pasaj bënim paralele, kaluç, shgara vrapi. Qëfa të dojë lëndë e tjetër, pra, kure ka me pasion, ai po. Profesorit dhire ta shpërëndaj dhe të japë shumë mirë mësim. Unë kisha një... Ka qenë italian ai tip, ka qenë. Italian? Ashtë akoma, po. Ma përke italian? Për, ma përke... Dhe në fakultet vodi? Në gjimnaz, po. Në gjimnaz, unë në matematikë kam qenë drastë kështu. Kam qenë fikshëm edhe kam qenë i bindur që në fillore, do më thëmë, nga që notë e parë që kam marrë në matematikë kam qenë 4. Edhe u binda që më zbëj për matematikë. Edhe më binden në mendësi edhe shoqëria këtë në klasë 2. Po që nga mua betet që bëheshin që thuej që matematikën o e bën ose bën nga ato muhabetet kështu që edhe unë binda që s'ishte për matematikë. Ne mund në vitet 2 të drejtë kur erdhi ky tipi që isha drua fare vetëm 4 mëra. Erdhi këtu dhe kishte një lloj pasioni, kishte një lloj na e mësonte matematikën shumë ndryshe apo nga po ka shumë të fortë dhe teknika e. Edhe me këtë arrita domethënë fillova po aktivizohesha në orë të mësimit edhe kur bëm atë testimin e parë. Me këtë, më... A 7-8? 7-8, e? Ore, a 7-8, edhe... Super arritje. Po, edhe, shi që më tha. Më tha, kema 7, tha. 7? E, do të apërsërit, e shtë, qa ato? Më kam hajtur kulmin. Ua, super, super edukues. Po, më pasaj, pas një vitje iku a ise, ku dion... E zë vëndë, suan e një tjetër, prap grobën. Prap 4. Tje 4. Unë kam qënë kishën kimi. O, kam qënë keq fare. 4, 2, 3, po, grob fare. Kështë të marrë njësha. O, si a kisha i... Unë dija vetëm valencën e ujt. Vetëm ka ishtë dija. Edhe që kripa është në cëllë. Në shto gjera që të gjera të e përdiqme që. Por e fare, nuk dija izotope, që me për budalë... Pa, mi, ose, shiko, janë edhe një qik gjera shumë informacione shumë të egzageruar. Unë isha mbreti sociologjizë, po, s'kisha. Bërë një pytje, Andi. Jo, po që atë ku janë izotopet, që lënde? Në kimi. Në kimi, e pra, isha një zero me gjufka. Ore, dhe lëndët nuk është nevoja, përta, u futëm prapë në arsim. U futëm prapë në arsim. E, se u futëm arsimit, pra. Ore, po, do më nuk se konceptoj do të, pse, do më, shëmbullit shumë i qartë nga to vënde nordike. Kalamajt e Fillores deri afër gjimnazit, i lënë kështu fare të lirë, do të thjesht janë atje vinë në shkollë, po luajnë, bëjnë punë kreative, po, punë me dorë. Punë me dorë. Po çka më kështu quhet kjo si? Edhe do të bëjnë vetëm gjëra kalamajsh apo plak. Edhe me Finlanda dhe të gjitha këto vetëm nordike kur shkojnë në universitet, janë studentët janë më të mirë, më ekselentët, po. Po. Shumë të fordhe ka Finlanda sistemi në arsimin të... Pa, ka nëse vjen gjeja që formohet naturalisht edhe... Edhe shtete i s'kan pas shumë halë o si bitë ashtë, që shë vërte ta. Finlanda ka qënë të qënë halë të... Pa, mirëma se edhe ne kemi gogja student në Amerikë që marrin vjeta. Nga ta shqiptari merë vjetë... Kemi Martin Shkreli në... Shqiptari merë vjetë në Amerikë. Edhe në Greqi kemi shumë, që mësojnë... Marrin vjeta në Greqia. Po, mbajtë dhe atë flamurin që e bën çdo ditë pavarësie. Mi që jemi dhe naturalizimet, si be, që qeni nga bëri kampion botë në mundi, e patë... Po, që qeni që nuk di... Zielman Abakarov.
doli kampion bote në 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 mundje. Po. S'di kokër shipe e, as edhe një fjalë. Tash ky ishte në kontingjenti që ngelën pa komp, si ishte mohabet këtu. Ky konkurronte për Rusin. Rusia e ka ndaluar tashmë të marrë pjesë sepse Zelenski. Edhe u shpërndan këta. Edhe u shpërndan dhe ky tha po bëm shqiptar më vëlla. Më kupton, ta marrin medaljet edhe për ta fakirat. Megjithëse unë jam dakord vëlla. Pse je dakord? Po pse çfarë problemi ka? Elis Guri merr me Bullgarin, Piro Dhimi me Greqinë, edhe ky le të marrë me ne vëlla, punë e madhe. Po Franca fitoi kupën e botës me afrikano. Po ç'më duhet më Franca, ç'më duhet më Gjermania? Le të bëjnë ashtu duan ata orë, si arritje nuk është fiton. Pse kemi shajt atë Piro Dhimin? Tani ta pranojmë këtë vetë. E kemi shajt se s'bën flamurin me gishto. Po s'bën shqipen. Pastaj shiko Piro Dhima, Pira, Piro Dhima shkoi. Pira Dhima. Shkoi. Shkoi, ai shkoi herët në Greqi, u stërvit me trajner grek, jetoi me ata grekët e poshtra. Domethënë u formua në Greqi si edhe si njeri nga të gjithë anët. Kurse këtu një javë ka... A ma filloj medalje? Do me erdi sot, pas një se qëra kemi kampionatin botëror. Po të ma shlamurin shqiptarën, edhe mori dhe... Nuk ka pik lidhje fare, ma. Po mirë, gjësa e bëjnë gjithë, sa bëjnë dhe ne, o. Po për qarë, ma? Unë mbaj mëng peng më ka ngellur që atë e këbon, e mbaj mëng portirën e byllin si që u bëdhe tra njerë dhe sëllmosi një mëmet. Kësi vej ishte portirëa Nigeria dhe lose... në port e bëllisi. Edhe një moment u bë 20 vjeç, tha, u lodha në Porto Nova, dal sulm se më kupton bëri një gol. Edhe bëri 3 gola, 3 sezone. Një gol për sezon. Pastaj u bë trener, mori dhe nusë shqiptare, thoshte dua të luaj me Shqipërinë. Më kupton, po nuk e pranuan këta. Në kombëtare shqiptare 40 vjeç. Po, valla, pse jo? Po më mirë se këta do jetë valla që do rrihen sot në Izrael me shpunti. Po, këta janë slow motion keq fare. Keq fare, më blaq. Vetëm ai Broja është mirë, ai është super lojtar. Kush? Broja, Armando Broja. Jo, mirë. Edhe këto lajme që nxjerrin i shqiptari, çmend anglinë edhe nga ato, hamë pak. Po këto janë të gjitha kështu rezultati i inferioritetit që s'ke pse e thua që po me kaq gëzohemi ne. Ky shqiptari po kur gëzohesh me kaq do të thotë që je shumë keq. Do të ti se pranon që je dobët. Je po sa qi. Po sa qi. Si po na këtyre që Dua Lipa bën këngë me DJ-në e famshëm botëror. Po ama se është vetë botërore ajo, nuk është nevojë. Nuk është nevojë ta thuash se ky DJ që bën këngë, kjo është me famë botërore. Po as ky niveli inferioritetit e kemi. Total, s'kemi shumë arritje tani. Ço do bëjmë? Dimë ne. Ne mbohemi me Abakarov. Abakarov. Ora, edhe sikur të kishte një çik më shumë kohë këtu, prapë nuk është produkt shqiptar, bler. S'ka pse do të përçarë përfaqëson Shqipërinë me çfarë, me asgjë se përfaqëson Shqipërinë. Dakor, dakor se kështu si e çuditshme është, më kupton, po. Gjithsa e bën gjithë, bën me ne punë, më marrin një medalje. Po përçarë më. Po medalje do ardhmë në mundje. Po çfarë na jep më? Imagjino të bëjmë ne me Izraelin, si të bëjmë podcaste kështu në gjuhën çifute. Në aramaika, ç'a gjuhë kanë ata? Hebre, ç'a gjuhë? Hebreisht. Hebre, ua. Çfarë më fare? Jo më dha nemi krenar ta bëj. Se di do mobilizohet, është mobilizuar Izraeli. Kur të dalë ky podcast do të mbaruar ndeshja kam përshtypjen, po. Do të mbaruar. Po është mobilizuar Izraeli, por siç u mobilizuam ne kur erdhën këta izraelitët. Po jo, mos besoj unë. Po fare më zero. Po fare. Ne s'kemi asnjë superstar tani si Lori Cana atëherë, valla. Vlen. Atë Lori Cana nuk është, bahat. Pse mos superstar ka qenë? Super lojtar ka qenë. Po ka qenë superstar në nivelin që kemi pasur ne. Po aq më ai se. Po më që diferencojnë çik nga këta pocaqit që ishin këta të tjerët, po nuk është ndonjë. Po Federeri më e kishte mbyll karrierën, ha? E mbyll, e la. Rip Federeri. U s'kam dikas ndeshja ti. Nuk e le të themi që nuk është sporti im. Ore, më ka çuditur shumë vjet par vjet kur mbyllën këto bastet. Po, par vjet. Po, edhe që shkova në Korç, në këto lokalet e burrave që rrim zakonisht ne me burrat. Edhe kishte filluar shikonin tenis fort fare. Tenis fort fare. Po, fort fare. Duhet jeni bukur në fakt ta ndjekësh kam shtypin. Po mirë, po edhe po nuk e prisa nga burra që shikonin ndesh lokale burra ashtu dhe shani kështu keq fare. Çfarë për tenis? Po ky Federer ka qenë kampion absolut, është shumë i mirë. Nga ata, emrat e
Po sa qau ndeshën e fundit me plakun, ti mbaje veten apo? E pa mirë, shikore. Emocion. Është shumë ndryshim se të duket sikur sidomos kur je në fushë edhe me publik edhe me domethënë emocionet janë shumë forta. Ke qarti, mendoj. Po, ai vetë. Del Piero nuk jemi ridolla. Po, çishte ai tipi që ishte djegur veten. Po çishte ai olla. Ishte kështu aktivist për natyrën edhe për natyrën, për klimën. Po, edhe kishte në kundërshtim, më kishte djegur veten në kundërshtim të përdorimit të avionëve privat nga edhe kishte djegur veten. Po, kishte dhënë ca benzinë kra, edhe kishte djegur kraun që i kishte djegur. Lehen të piqet atë. Dizi mor avionin. Edhe prit tash kur të mos ngrihet me avionin. Gjatë ndeshjes ishte bërë kjo incident? Ky incident? Ne mos ishte një ndeshje jo, nuk ishte federale. Jo. Po që në turin e fundit të këtij që po ndeshëshin dy të tjerë, ky i vuri flakën kraut. Sa i zgjuar, valla, super. Po çe zgjuar këtu. Vetëm vëmendje duan apo kështu. Do pëlqen ai tenisi si sport? Ke lut në tenisi më duket si golfi. Që ta shikoj nuk më pëlqen shumë. Ai golfi më duket shumë sport pasani kështu. Jo, ama ta luash është shumë i bukur edhe shumë satisfaksionues. Edhe tenisi atë ndjesi më jep. Kur e luaj më pëlqen keq fare. Pse ke luaj tenis? Unë luaj zakonisht. Ja, më shumë. Jo, unë s'kam luaj tenis. Kam përshtypjen se e kuptoj nga ping-pongu. Ping-pongu super. Kam luaj shumë. O, ping-pongu është lart fare. Super. Po tenisi duhet të jetë edhe më i vështirë. Po, dhe goxha më i lodh. Ti e nea ke luajë ndonjëherë tenis? Se ti duket si fytyrë që mund të kash. Jo. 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 Po badminton? Ja, badminton. Ja, shumë e keqe. Është sport që kinezët mund të janë shumë të mirë, do të thotë. Po për ta luajtur duhet të jetë shumë i bukur dhe tenisi dhe golfi më duken nga sportet shumë kënaqëdhënës për të luajtur vetë. Se di, mua do më duket sporti lezetshëm skateboardi, po të dia ta ushtroja domethënë. Skateboardi apo snowboardi? Ma snowboardi më pëlqen keq fare. Edhe snowboardi, të gjitha këto ekstremet. Skateboardi është nuk më jep ndonjë kurse snowboardi është. Skateboardi është shumë urban valla, e bën çdo ose parkuri, po parkuri sa i bukur është. E po, ende parkuri. Imagjino ta bësh në Shqipëri parkurin, valla, se mund ta bësh. Po parkurin e bën apo përplasesh me dritare ti. I ke. Kudo pa tjetër, kaq. S'ke vend ku të bësh parkur. Gjetë me spallatën. O Erion Velia. Në Alepa parkur më. Ne si do sa kemi pasi grup që bënim parkur në Onezëm. Aty plot shtat pallate, bënim shumë aty në xhiro te ato shkallë. Ç'a bënim më prodhimi valla, po ikën bënim. Si këto grupe që bënim breakdance. Po, breakdance i ka qenë viral fare. Pse jemi kudo kështu? E ne aty ke bën breakdance në kohën e tonë dart? Jo. Ka qenë dikur shumë lart breakdance. Po breakdance në shoqërinë shqiptare është është plagë e shoqërisë shqiptare. Çfarë kemi tjetër të flasim apo e mbyllim mikim? Ta mbyllim me breakdance-in, no, jo. Jo. Se shojmë Bidenin e folim. Po Bidenin e folim, folëm të gjitha më duket valla. Të gjitha. Çfarë kemi tjetër valla? Nuk kemi këtë protestën. Ore kishim një temë shumë të rëndësishme ne që thamë që do e flisnim, se tani u kujtova. Temë rëndësishme. Për se bëja një ditë i muhabet me Nean për masat e depresionit dhe stresit që ka marrë te burrat më plak. Të gjithë e Nea thoshte edhe një perspektivë shumë të bukur, pse shumë burra sot vuajnë nga stresi dhe depresioni dhe gjithë ato çarkullimet e ankthit në brisje. Nga grato. Përveç nga grat, po e Nea kishte një perspektivë. O Nea, të lutem, ndryrim. Jo, unë s'po thoja vetëm për burrat. Okej. Okay. Në përgjithësi. Përma statistikisht burrat vuajnë më shumë nga stresi dhe depresioni, po. Po që këto për indikatorët e depresionit dhe ankthit, më thënë që ti... Për ato tre mungesa që më thea dit. Për para se ta diagnostikosh vetën me depresion ku dion, duhet të bësh tre pytje vetës. A ke një lidhje intime, a ke shoqëri, edhe a ke punë. Qofse të mungojnë dy nga këto, me siguri ke vuan nga depresioni, po nuk është zgjidhje me ilaçe. Më thënë, duhet të rregullosh këto... Po mund të jesh dhe i pasur, s'ka nevojë të kesh edhe punë edhe... Po, jo, në përgjithësi... Duhet një qëllim,
si thosh në jetë, edhe përgjithsisht burime, qëllime janë shumë te këto tre fushat. Po, shikoj, duhet një shoqëria, familja dhe një lidhje me një partner. Që ti bën, nuk ka rëndësi as. Duhet një përgjegjësi se qëllimi 9 me 5 është një punë që ti bën. Domethënë që ndjehesh i dobishëm dhe produktiv. Po, duhet një përgjegjësi se mund po, s'është thënë ti punë sa s'bën se mund. Ti je produktiv. Po pse në përgjegjësi? Pse në përgjithësi manifestohet shumë të moshat e reja në përgjithësi, apo e flasin më shumë ta? Po se janë vlastuar. Janë vlastuar. Edhe sigur e flasin më shumë. Po edhe moshat e vjetra... Po ku do manifestohet? Dhe moshat e vjetra e kanë më, po sigur e flasin më... Jo, e kanë vën jetën për vije, se janë më të vjetër. E kanë kalukur, kanë qëndërin. Qa shprejo, bjaka. Si e kështë vën jetën e reja? Për vije. Për vije. Ta që këta moshe madhe kanë pas edhe shumë probleme për të nxjerë bukur në gojës. Po. Edhe kur këta të lojë problemi nuk është e shumë rejë që jeme depresion apo thjeme depresion. Po, nuk të shkonë më dhe që më vjetë. Se të shkonë gjithë dita me mendimi që o bëbosha të bëjë për të nxjerë një thërime bukë. Edhe ishtu në shumë rëmë të drejtë medikamenteve, drejtë i laqëve. Po, drejtë medikamenteve ishtu në biznesi edhe sistemi... Edhe Big Pharma, edhe gjithë... Po në qofë që se ti i ke këto tre faktorë, për shembul, edhe prapë jenë në depresion, me shumë mundësi, dhe më thënë është studim, medikamentet mund të bëjnë mirë për këshu rastesh, dhe më thënë që ti ke në regullë këto tre anët. E pa normalisht që mund të bëjnë mirë. Ke diçka, ke problem neurologjik. Ore, probleme që medikamentet janë bërë si modë, të shi, nuk e adoleshen që nuk di që është kësa naksi edhe i pinë këshu si kur unë kam pra, kjo është tjetër disordrës edhe është e frikshme në plek. Unë bytë me zanaca më dhe. Medikamenti është kur ti nuk e probleme njetë, po prapë ndjesh në depresion dhe naksë. Po pra, në qofte s'ka probleme njetë, gjej një problem njetë. Kur ke probleme njetë, më thënë, zgjidhja është regulosh problemet dhe jetës, jo të pishë laqë. Kurse kur s'ke probleme njetë dhe je depresiv, i përdori laqët edhe aqë është mbyllët dhe problemi jotë me depresion. Shiko, se është në qikë shume e gjërë si... Si situatë, së mund të dhoshe ke këto tre gjëra dhe ke depresion apo zëske... Ke gjërë, po burat në përgjësi janë qik më të prekur nga këto probleme... Po jemi më të ndjeshëm, ma. Jemi qik më të ndjeshëm, kam është të vjenë. Se po luftohet shumë maskulloriteti, maskuliniteti... Po në Evropën perëndimore luftohet, që në Shqipëri nuk është se është futë... Jo, ma kudo është... Se është futë dhe në Shqipëri... Ore, po ndikon edhe filmat që shikon, janë të gjithë që në maskulli po trajtohet shumë si i keqi gjithmonë... Edhe sado ajo të ndikon në... Po pse duhet trajtohet kaq negativisht mashkulloria? Po sepse është një çik çështje ekstreme që kanë përshtypjen, domethënë se nga që kanë qenë shumë të shtypura gratë në historikisht. Po. Edhe tani kthehet. Tash po kthehet si punë. Po tani as grat nuk është se janë aq lart në manifestim, është kjo është një mënyrë për të spektri. Tash është problemi i trajtimit të situatës, se prap po e trajton situatën domethënë që grat të forta për shembull quhen grat që sven si meshkuj. Po. Domethënë grat të forta janë grat që janë grat të forta që janë gra, nuk janë grat që sven si burra, se nuk burra. Është vërtet shumë. Nuk ka kuptim si gjë. Vjen nga. Jo, po duhet të thënë se gjëra. Është një mënyrë për të dobësuar një shoqëri ose një kulturë. Në qoftë se ti heq gjysmën e forcës që ka ajo shoqëri, e denigron, ke dobësuar shoqërinë. Edhe për femrat është e njëjta gjë. Në qoftë se ti nuk i përfshin shoqëri, nuk i jep drejta i nështron, prapë ajo shoqëri është më dobët. Po. Nuk është se është aq e fortë. Sigurisht. Se duan të dyja. Po e gjitha vjen në çështje kontrolli tregu edhe popullate edhe këto janë çik. Prap lufta është këto konceptet edhe këto makinacionet botërore që ca duken idiotësira po që janë të vërteta, ca janë të tepruara që s'janë, po që një mesme art ekziston domethënë që është e gjitha për kontroll edhe për gjithsesi çunat kemi një këshillë se kam përshtypjen që shumë herë dhe kjo pjesa estetike. Kryesore është që nuk duhet këtë meshkuj feministi një. Meshkuj feministi një gjë më e keqe. O si më vonë kam mbaru shkollën për mashkull feminist.
Dhe ti njoftojmë ndjekësit tanë që unë kam mbaru shkollën për... Pse në... Për qarën e mbaru shkollën? Unë kam mbaru masterin sive për përkatësi gjinore dhe zhvillim. Që do të thotë... Po qiko, se nuk është kjo... Nuk është kjo master i ditëve të sotme që gender ir spektrum. Po flasë mashkull feminist me këtë konceptin e feminizmit të shpifur që... Që e popa që bëjnë... Kjo feminizmi po caqi që egziston të njore. Edhe është puna që prapë ta meshkujt... Meshkujt feministët në këto nivele... Janë prapë... Prapë i këtyre duke si kur këta po mbështesin edhe po ndimojnë gratë edhe femat... Po nuk ke lidhje ti më plak. Po jo si do ta duan kapin e gjallë. Jo, jo nuk është. Bien çik në stil. Jo, nuk është kaq. A mos e ka vetë sa që duan të godasin e gjallë. Po jo, ka sa, ka shumë që duan të godasin. Ka shumë që bëjnë. Po që janë tek ata që duket vërtet sikur po bëjnë ndonjë, po jo bëjnë nder, domethënë ata janë këtu luftëtarë të feminizmit edhe po s'ke lidhje ti më luftëtarë të feminizmit duhet janë femrat. Po. Është prapë si punë e këtij mohabetit të hijabit të Shamis. Po, që prap protestën ato e drejtojnë ato. Jo protestën në Iran, po them ky debati që hapet, gjithmonë kur hapet debati lepen meshkujt. Asnjëherë nuk merret në parasysh fema e duan apo s'duan të vishën këto. Gjithmonë e bën meshkujt që është mirë apo s'është mirë të vishën. Imagjino. Edhe ja ku jemi sot. Imagjino një mashkull feminist. Kë ke film preferuar? Wonder Woman. Dyshin që është. Dyshin. Ose Basic Instinct, më kujton një film kështu. U më jemi te filmat, a mbylli me Tom Hardy që kishte fituar në Jiu-Jitsu? Tom Hardy ça? Kështu Tom Hardy kishte. Tom Hardy si. Kishte fituar medalje në Jiu-Jitsu. Po, dy medalje ka. Dy medalje. Dy championship. I lumtë nëna mbretit. Tash shiko. Ha, qa qëndrimi ke? Nuk më pëlqen. Nuk të pëlqen që mori pjesën në këshu? E pa, mirar se... Ore, a shiko, dakord, aje e ka vërtet pasion... Po, e ka pasion, e ka vini. Edhe më the të thash. Po që nuk më pëlqen që bëhet këshu si kur... Si gjë e madhe që Tom Hardy fiton Jiu-Jitsun. Ta që aje është krye milioner edhe krye akcioner i kompanive ku është biznesmen në kotë. Po që ne se do më thëmë, ka akses në super trainer... Ka, po, ka akses diet, në super doktor që ka marrë kështu steroide të... Po, po. Të studiuara, do më thënë, ai është në pikun e trupit të ti në nivele mjekësore dhe me shiringra, me gjëra. Normalisht dohet shumë më lartë se sa këta të shkretet që... Ba këtarët, ata të papu. Ka që qarë bënë jiu-jitsu me një nga librashdi kjo dhe do fitoj të mardi, apo kjo që ka gjithë tjetën që pavarësisht është nga librashdi, po është marrë shumë. Po prap, ai nuk ka aksesin e ushqimit që ka Tom Hardy, e doktorëve që ka Tom Hardy, e trajnerëve që ka Tom Hardy, kështu që po sa qi. Po sa qi. Po si aktor, është super aktor. Si aktor është. E kam patur dhe kam crash akoma në. E ke crash? Shumë men crash, po po. Godet Tom Hardy, ha? Po po. I mirësh, i mirësh. Ku të ka pëlqyer më shumë si vetë? Po te Bronson? Te Bronson. Po shumë lart është Bronson. Besoj të Bronson është më... Se te Mad Maxi është... është film i mirë, po kjo... Mirë është. Ska bërë një gjithë madhe në... Edhe te kë Loku është që të thash, që është vetëm kjo në makinë, që është film i gjithë kohës me te kamerë, që është vetëm kjo. Shumë film i bukur. E këtë se kam shumë parasysh. E, është film shumë i bukur është. Po, është tek aktor. A i Venom është shumë... Ua mua më argëton keq. Se di, ma as për të argëtuar nuk më... Së të argëton fare, ua. Dyshe se kam para, jo, dyshe si keq fare, i pari është i lezeq. I pari, vë prapë... Po të Warrior, mo. Edhe Warrior, shumë. Ua, super film. Film shumë prekës, me jep shumë arasë. Besoj se Warrior e kam parë para Bronson, në miqa. Që nga Warrior më ka... Edhe skena dhe luftimi, shumë. Më ka hinë zemër, po. Po po jo, këshu super djallë, shumë. Po që këto lavdërimet se ka fituar Jiu-Jitsu më duken që këtë të pruar. Po po e ka në nivellet e ati, normalisht ju të fitoj se ka të gjdo akses të mundshëm në ku të doj, kështu që... Po me që jemi të druri, që e kështë ndodhë aty në Serbi me komunitetin LGBT? Po këshim bërë o këtë... Paradën? A protesta, paradën... Po? Po nëse, do me nuk e di që kështë ndodhur ta më matje, po më... Pashto komentet në... Ua, po komentet ishin i pashta unë. Po këto janë do më një... Se di, o plakë, është një nivell e që... Do më në lajmi që rjenë aktivistët e komunitetit LGBT në Serbi,
Po të shikoje komentet në çdo live, në çdo portal, është kështu. Miru a bën. Bravo serbët. Po, edhe po tani këta u rrafën sepse ishin shqiptar apo sepse ishin LGBT? Jo, sepse ishin LGBT. LGBT nuk ka lidhje me shqiptar fare. Po këta kishin shkuar kështu, ndoshta ishin bashkuar këto LGBT-ja serbisë me LGBT-ja në Shqipëri, se patjetër. Po ishte një vjellje e madhe e komentet, tashi, dakord, djenë që komentet në Facebook, rrë e kështu, nuk do pesesh eliten të komentoj atje. Jo, po prap, si arzojnë kohën e kështë në lefë. Nëmën këtej komenton që shanë Serbin, dhe këtej besh me Serbin për një kauzë dhe tjilë që të uresh njëzit e tu se janë nga komuniteti LGBT, se di... Se këta ishin, kishte dhe shqiptar aty të kjo... Shqiptar ishin... Ishin shumica shqiptar, apo jo? Shumica, nuk e di, po... Jo, kështu sigur i ledzova. Gjithësi, edhe komendet, do më thonë, e kuptoj tani që këta që kanë akses dhe gjejnë pak momente në jetë atyre për të shperur kash me mlef, nuk e se janë dhe në një nivel... Më kuptonë, janë lume? Pa, janë lume, po, lume, po, lume, po, më kuptonë. Pa, pëse, pa, pëse, më bjesht ka që njerëzora, po, me gjithse... Ja, ky është problemi, si ve, ja, pëse janë stresor, pëse mere me këto budaliqë. Po, se s'ka arsima, pra ne i themi arsima, duhet edukime dhe arsima, pra nuk do më s'ka zidhe asit tjetër, vetëm zidhe është arsimi dhe edukimi, nuk... E mbyllëm i mesaj shumë të bukur të podcastive, më pëlqen që japim tashmë mesaj. Po, jemi në... Do të bëjmë të vendme. Unë them të ikim të ndjekim live-in e miku tonë. Kemi se bebe, të dalim. Miq miru pafshim, miq. Do dalim në blog sot. Ciao, ciao. Ciao.